një tigër, një nga kafshët më të rrezikshme të planetit, ka vendosur të sulmojë një gomar. Scene të tilla janë të ralla në botën e sotme, por ato ndodhin. Tigrat janë njohur si sulmues të jetë të rrezikshëm. Ata janë grabiqarët më të mëdhej në botë dhe kanë aftësinë të marrin jashtë lojë çdo lloj preje. Tigrat sulmojnë me taktikë dhe strategji. Ata janë të njohur për aftësinë e tyre për të vëzhguar dhe ndjekur prejen e tyre për orë të tëra para se të vendosin të sulmojnë. Këtë herë, preja ishte një gomar. Gomari, i cili zakonisht është një kafshë e qetë dhe paqësore, u bëi fokusuar nga tigri. Gomari, i papërgatitur për këtë sulm, u ndodh në mes të një betaje për jetën e tij. Ai nuk e kishte menduar kurrë se do të përballeshte me një tigër të egër. Tigri ndjek gomarin me vëmendje të madhe. Ai është i gatshëm për të sulmuar çdo çast dhe çdo sekond që kalon, tensioni rritet. Për herë të parë, tigri sulmon. Ai tenton të kapë gomarin, por gomari arrin të shpëtojë. Gomari, i tronditur nga sulmi i papritur, tenton të mbajë distancë nga tigri. Ai fillon të lëvizë në mënyrë të kujdesshme, duke u përpjekur të evitojë sulmet e mëtejshme. Tigri ndjek gomarin, por gomari arrin të mbajë distancë. Ky është një lojë e rrezikshme e zvarrës dhe miut. Papritmas, tigri sulmon përsëri. Por këtë herë, gomari është më i përgatitur. Gomari, i cili tashmë është bërë më i kujdesshëm, arrin të evitojë sulmin. Ai i jep tigrin një goditje me bisht, duke e detyruar atë të tërhiqet. Tigri, i befasuar nga reagimi i gomarit, hesht për një çast. Ai nuk e prishte këtë. Por tigri nuk është i gatshëm të dorëzohet. Ai vëzhgon gomarin dhe përgatitet për sulmin e ardhshëm. Tigri sulmon sërish, por edhe këtë herë gomari arrin të evitojë sulmin. Gomari tashmë po tregon se ai nuk është aq i pafuqishëm saq duket. Gomari vazhdon të mbrojë veten. Ai i jep tigrin një tjetër goditje me bisht, duke e detyruar atë të tërhiqet përsëri. Tigri, i vetëdijshëm tani për forcën e gomarit, bëhet më i kujdesshëm. Ai fillon të hedhë dyshime nëse duhet të vazhdojë këtë sulm. Kjo është një betejë që nuk është as pak e njëanshme. Gomari tashmë po tregon se ai është një kundërshtar i denjë për tigrin. Tigri, i cili ka humbur disa sulme, tashmë po mendon për strategjinë e tij. Ai po e vështirëson sulmin. Por gomari nuk e heq dorë. Ai është i vendosur të mbrojë veten dhe jetën e tij. Gomari, me forcën dhe guximin e tij, ka bërë që tigri të rishikojë strategjinë e tij. Ai ka treguar se ai është më i fortë se sa tigri kishte menduar. Tigri, të jetë i shqetësuar, vendos të tërhiqet. Ai e kupton se sulmi i tij nuk ka sukses. Gomari, i cili ka mbijetuar sulmit të tigrit, shfaq një ndjesi triumfi. Ai ka fituar betejën. Tigri, i zhgënjur dhe i turpëruar, ikën. Ai ka humbur betejën. Kjo ishte një betejë e papritur dhe e paparashikuar. Gomari tregoi guximin dhe forcën e tij për të mbrojtur veten. Gomari, i cili pati fatin të mbijetoj, tani është më i sigurt se kur. Ai ka treguar se ai është i aftë të mbrojë veten. Kjo është një histori e mahnitshme e mbijetesës. Gomari tregoi se ai është një kafshë e fortë dhe guximtare. Kjo histori tregon se asnjë kafshë nuk duhet të nënvlerësohet. Çdo kafshë ka aftësinë të mbrojë veten dhe të mbijetojë. Kjo është një mësim i rëndësishëm për të gjithë ne. Asnjëherë nuk duhet të nënvlerësojmë forcën dhe guximin e kafshëve. Gomari tregoi se ai është më i fortë se sa ai duket. Ai ka treguar se ai është një mbijetues i vërtetë. Kjo është një histori e mahnitshme që tregon se çfarë mund të ndodhë kur një kafshë vendos të mbrojë veten. Është një histori triumfi dhe mbijetese. Kjo është histori e një gomari që ka fituar betejën kundër një tigri. Ai ka treguar se ai është një hero i vërtetë. Kjo është një histori që tregon se çdo kafshë ka aftësinë për të mbrojtur veten. Asnjëherë nuk duhet të nënvlerësojmë forcën e një kafshë. Ky është një mësim i rëndësishëm për të gjithë ne. Asnjë kafshë nuk duhet të nënvlerësohet. Çdo kafshë ka aftësinë të mbijetojë. Gomari tregoi se ai është më i fortë se sa ai duket. Ai tregoi se ai është një hero i vërtetë dhe një mbijetues i vërtetë.
Kjo histori është një dëshmi e forcës dhe guximit të kafshëve. Është një kujtesë për të gjithë ne se çfarë mund të ndodhë kur një kafshë vendos të mbrojë veten. Në fund, gomari triumfon. Ai ka treguar se ai është më I fortë se tigri dhe se ai është një mbijetues I vërtetë. Kjo është një histori e mahnitshme dhe e pabesueshme që tregon se çfarë mund të ndodhë kur një kafshë vendos të mbrojë veten. Gomari tregoi se ai është një hero I vërtetë.